Incizimi e Elia sakt më i rëndë se tradhtia me fotografen gazetari njohur shpërthen ashpër ndaj Prince Lekës. Milejnë Zeka, duke folur me tëftuarit në lidhje me çështje në shërit të Elia Zarias dhe Prince Leka u shprese incizimi që ky fundit i bëri bashkëshortes është më i keq se tradhtia me fotografen. Në biseda me personalitete shumë të larta edhe në Kosovë, në Shqipëri, në tavolin shumica prej tyre më kanë thënë diçka që duhet ta them. Incizimi bashkëshortes në një moment atill është shumë e rëndë se dhe tradhtia që Leka i ka bërë me fotografen është kaq personale ta regjistrosh, ta incizosh me një person që ke ndarë jetën, ata kanë pasur momente shumë më të rënda se sa ai moment. Ne nuk e dim pse e ka bërë ai, sepse mund të ketë ndodhur më përpara që mund të ketë patur të njëjtën sjellje. Është sjellje e këtij raporti. Milaim Zeka e di që është me liq, në kodin penal është e dënueshme të regjistrosh dikë dhe po të kishte prokurori serioze në Shqipëri, do duhej në mënyrë automatike të hapeshin e time për regjistrimin. Nora Malaj janë hapur, përpara se të përfundojnë se kush e ka nxjerr, janë hapur hetime për të parë të gjithë sjelljen, prandaj janë marrë të gjitha kamerat brenda, janë hapur hetimet pse është regjistruar bashkëshortja dhe për të parë cila ka qenë sjellja.